Një pes vjetor i dhimpshëm për familjen Aliu nga Kumanova, por edhe për të gjithë shqiptarët. Më njës të gjashë qërëshor 2016, Almiri 4 vjeqar dhe familja e ti u godit për vdekje nga Boban Ilic, para shtëpisë së shëndetit në Kumanov. Zënka mes familjes Aliu dhe Ilic kishtë njësur brenda këti institucioni shëndetësor. Ata nuk ishin njohur më parë. Incidenti ishte momental, përshkak se sedati a lëshoj rendin një grua je më të moshuar dhe kjo gjë e kishtë nervoz propozuar i liqin, i cili po priste në radh me të dashurën e ti, por konfliktin nuk kishte përfunduar me kaq, i liqin nervozën e ti e kishte shprehur jashtë objektit, i cili e merve turën e ti dhe me shpejtësi të madhe e godit familjen Aliu ndërsa plak më të fuqishme mori i vogli Almir. Trupi ti i brisht provoj të jeton të edhe një jaf tjetër pas aksidentit mirë po më një korik, a ju dorëzua vdekjes dhe një dit më vonë më dy korika ju varros në varezat e qytetit. E gjithë ndodhia e këti rasti ishte filmuar nga disa kamerat të sigurisë rrugës dhe në momentin që ato pami u bën publike në opinion shpërtheu nervoz dhe revolt e madhe ndaj vrasësit, por videoja nuk ishte rëndësishme për institucionet gjytsore, pasi i liqin digje i përvepre vrasje me paramendim, me gjitha të e njëta më pas u rikualifikua nga Prokuroria Themelore Publike e Kumanovës në veprat të rënda kunder sigurisë njërësve dhe pronës në komunikacion. Kurse gjukata dhejë Ravazi e dënuj atë me dënim minimal për 6 vitesh, por duke mos umjeftuar me kash denimi vrasësit i liq ju ullë edhe për 2 vite dhe tjera duke bërë që a i të vuaj burgë vetëm 4 vite, ndërsa familjarët e Albinit, i voglushit, sedat aliu u dënuan me 6 muaj burgë ndërsa sa Midemiri dhe Abdullah Aliu me nga nëndë muaj, për të njëtin rast ishte akuzuar edhe Bojan Iliqi, vëllau i Boban Iliqit, pasi edhe a i ishte i përfshirë në dhun, por prokuroria e Kumanovës vendosi që tja tërheq akuzat të cilat e ngarkonin për vej për penale dhun. Nga vendimi i park ishte pasur reagime dhe bërejtje të shumta, gjë që bëri që rastit të kthehi nga e para, por asë në hirën e tytë nuk ndryshoj asgjë dhe u shqiptuan po një të njëtë atenime. Për këtë rast, shumë heru organizuan edhe protesta për të kërkuar drejtësi për Almirin, por të njëtat nuk ndryshuan asgjë për familjen Aliu.